Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në kryeqytet në burgun e sigurisë së lartë 313. Një i dënuar me paraburgim në pritje të gjykimit për një vjedhje të kryer, pak kohë më parë në një filian banke në kryeqytet, është arratisur para ditën e sejintes nga ky burg. Burime konfirmojnë se i burgosuri është 20 vjeçari Ajet Marku, banor në një zonë të kryeqytetit. Disa muaj më parë, Marku tentoi të grabisë një filial banke në bulevardin Zogu i Parë, ku mbeti i plagosur roja i bankës. Marku ka mundur të arratisë duke kavërcyer murin me një lartësi prej afro 5 metrash nga dhoma e rimit të burgut 313. Roja i burgut ka qelluar disa herë në drejtim të tij, por Marku ka mundur të largohet. Shtetasi Ajet Marku ndodhej në ambientet e paraburgimit në pritje të vendimit të gjykatës për akuzën e tentimit të grabitjes së një banke në kryeqytet. Nuk dihet ende nëse 20 vjeçari është ndihmuar nga persona të tjerë për t'u arratisur, megjithëse është parë nga kalimtarë të rastit në rrugën Jordan Misja, duke u larguar me shpejtësi. Ndërkohë drejtori i përgjithshëm i burgjeve Gazmend Dibra dhe forca të shumta të policisë kanë bërritur menjëherë në ambientet e burgut. Policia e shtetit ka ngritur postobllogje në të gjitha akset e kryeqytetit për arrestimin e tij.